Shkoda të ndale mi në një aktivitet organizuar nga më shumë se sa 500 gra në shtetet e bashkuarat e Amerikës. Në fakt, ka qënë gratë shqiptare ato cilat janë bërbashk për muaj në Rosë, për një kaos shumë të çmuar që shëndetit dhe jeta dhe që shumë rëndësishme ka patur një sër aktivitet e shnisur thjesht nga puna e tyre vullnetare. Për të kuptuar se çfarë ka ndodhur dhe çfarë shpërftuar nga ky aktivitet, lidhemi me gazetarin Eva Dori, e cila ka qëndruar gjatë vonë aty për të bërë këtë komunikim. Mirëmëngjes, të përshëndesim. Mirëmëngjes, ju falenderoj për hapësirën që gjithmonë i dedikoni zërit të diasporës për aktivitetet e ndryshme që ne përpiqemi të zhvillojmë. Dhe jam shumë emocionuar që të përcjell këtu se si u festua këtë vit tetor i Rozë. Është një aktivitet të cilën unë dua të falenderoj profesion e bukur të gazetarisë që më jep mundësinë që të takohem me personazhe të cilët i bëjnë realitet jo vetëm ëmbrat e mia si gazetare, projektet e mia që kam, por duke i dhënë dorë shumë e shumë grave të tjera në pamundësi për të qenë në Shqipëri për të zhvilluar aktivitete dhe evente gala të cilat duke sikur janë realizuar nga profesionistë dhe jo nga vullnetar amator. Eva, çfarë ka ndodhur në këtë aktivitet? E nisim nga këtu. Kemi patur figura të shuara të diasporës shqiptare, por gjithashtu besoj të shumë vajza dhe gra të cilat kanë ndarë historinë e tyre personale. Kjo është e vërtet. Me emisionin Albania Dream, duke shëtitur në shtetet të ndryshme në Florida, New York, New Jersey, Boston, aty takoj edhe gratë të cilat janë të realizuara dhe se cila ka historinë e vetë të suksesit. Ndërto është edhe zonja Elsa Muça, e cila duke më të gjuar më thotë cila është ëndra jote më e madhe për të realizuar tani. I them, dua të realizoj tetori i Rozë, pasi vjet e kam realizuar në Filadelfia, por jo me kopërmasa. Dhe Elsa më thot, po, do të ndihmoj unë për të realizuar këtë gjë. Dhe së bashku me Elsën, edhe pse ajo nuk ka marrë, nuk mund të them që ajo punon, ka mbaruar për regji apo për aktivitetet, ajo ka një sharm dhe akoma nuk e kam gjetur një njerëz profesional si ajo dhe me ëndra të cilat i bën realitet. Elsa Muça së bashku me gratë vullnetare të Floridës e filluam atje për të realizuar duke ftuar zonat të cilat kanë ftuar me këtë sëmundje që ja kanë dalë, duke i pyetur se cilën se si do donin ato që të realizonin këtë aktivitet. Dhe për mua si gazetare ishte shumë surprizë në momentin kur Elsa bën prezantimin e saj dhe falënderimin për gjithë komitetin shqiptar të Floridës, unë atje mësoj që edhe ajo është një mbijetuar. Dhe përlotem sepse gjatë gjithë kohës që kishim diskutuar për këtë projekt, nuk më kishte lënë të kuptoj që ajo kishte kaluar në këtë udhtim, në këtë ndihmë dhe më bëri që të them që wow. Sa e fort është kjo grua dhe pse kjo grua do kaq fort, pse Elsa Muça do kaq fort këtë aktivitet. Duke u cilësuar si gruaja e vitit 2024, e shpallur këtu nga Vatra, unë kuptoj që kjo grua është e fokusuar që donacionet e saj të jepen në drejtim të arsimimit të fëmijëve dhe të fëmijëve shqiptar dhe për të fuqizuar gruan shqiptare. Por për kauzën e kancerit tash më mirë sa jo, askush nuk mund të realizoj kaq bukur këtë aktivitet. Për të përfunduar më pas një mbrëmje të madhe gala në Filadelfia, okay. Ku së bashku me 250 gra ne kemi mbledhur gra artiste të cilat me elementet e tyre artistik bën që ne të flasim shumë pak për këtë smundje, por të fokusohemi aty mesazhin le të themi jetës po, ashtu siç vetëm ne grat dim me ngjyrat më të bukura të jetës. Në momentin kur përgatisim këtë aktivitet, ndërkohë unë merresha edhe me pasionin tim me letërsinë dhe mbledh këtu 20 poetesha dhe doja që pikërisht më 20 tetor kur ne do të festonim këtë aktivitet, unë të kisha librin Lulet e Majt në dorë, kur kam dhe poetesha të cilat kanë vuajtur dhe janë të bijetuara dhe mesazhet e tyre për jetën janë të thëna shumë të bukura këtu. Eva, po i dal mund është tek themi ne. Më trego pak. Megjithëse aty kishte 20 histori, 20 histori. Më trego cila është nga historitë më goditëse që ndoshta je përballur së fundi dhe që ndoshta një prej këtyre grave që kanë marrë pjesë pikrisht të këtë event që ju keni organizuar, ndoshta kanë treguar për herë të parë.
Projekt të parë ishte vetë supermasia Elsa, do më thënë që unë punova me të dhe e mora vesh në Florida. Por le të themi incidentin e fundit që mua më bëri të përlotesha. Në momentin kur ti organizon një aktivitet, të duan shumë detaje dhe dekori, kur ne shkojmë dhe kërkojmë një grua nga Ukrainase, a ishte shumë e talentuar për të përgatitur buqetat e luleve, dhe në momentin kur unë pres lulet, lulet vinë shumë e vonesë, nga ora 10 që prisja për t'ia dhënë të ftuarve, sepse tham çmimin ambasadorët paqes, ato erdhën në orën 11:00-11:30. Dhe kur baroi aktiviteti, shkoj dhe takoj Ludmilën dhe i them që ne nuk mund të bashkëpunojmë kështu. Lulet e tua erdhën shumë vonë. Dhe ajo me një anglishtë të çal vetëm më thot sorry, sorry dhe i mbante syt ulur. Dhe në moment kur bëj dhe pagesën e luleve, para se të largohem, vjen një klient tjetër e përqafon Ludmilën dhe të dyja shikoj që shkrehen duke qarë në lot dhe unë i them që çfarë ka ndodhur. Dhe pacienta më thotë ti nuk e di, thotë më ngjesin aktivitetit tënd dhe Ludmila humbi motor 38 vjeçë nga kanceri dhe nëse vrapi i saj duhet të shkonte atje në spital ajo nuk e braktisë aktivitetit tënd. Erdi edhe pse me vonesë ajo t'i solli lulet për t'i thënë po jetës. Jam përlotur, është një histori të cilën unë nuk do ta harroj dhe dua ta falenderoj për mënyrën se si edhe Ludmila i ndeshi këtë aktivitet. Ndërsa për poeteshat këtu, ndoshta do të ishte një emision tjetër sepse është jam pafund histori. Për këtë aktivitet. Ndërkohë që isha shumë e kënaqur se pata edhe librin e Manuel Astori Korrikut, Kristale Dashurie, i cili u dërua edhe i gjithë i Purple, për të qenë kështu në vazhdimsi për të thënë po jetës. Por ky aktivitet, çfarë pati të veçantë tjetër, përveç se të ftuarve të cilët dhanë mesazhe, kisha mjekët paneli më të mirë të mjekëve shqiptarë të realizuar këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pata edhe, përveç se 20 poetesha, pata edhe 2 piktore, të cilat me pikturat e tyre hapën për herë të parë në Philadelphia ekspozitën e tyre të pikturave. Pata edhe Valbona Xhami, punimet e tyre, me punimet e saj artistike, punimet e rësin, bëri që se cila nga këto zonjat në momenti kur hynë brënda në salë, ishte pyetja, po ju çfarë dini të bëni, përveç se punëve të ndryshme që na detyron të bëjmë Amerika, po pasionin tuaj ku e keni. Unë jam kaq e kënaqur kur në fund fare patëm dhe një poezi të cilën më vjen keq që nuk e kam tani, e kam në studion e montazhit, kur unë nuk kam 20 lule maj, por kam edhe 21 lule maj, të cilat do të vinë më pas. Ky aktivitet nuk vetëm, jo vetëm u duar trokit, por frymëzoi pafund dhe jam e sigurt që vitin tjetër ka për të marrë për masa më shumë se sa në Florida, Philadelphia, New Jersey, New York, Boston. Edhe ne urojmë të njëjtin gjë. Dashur, evente të tilla janë për të duar trokitur sigurisht, edhe ne gëzohemi që bëhemi zëri i tyre, por çfarë ndodh për te aktiviteteve? Ne duam të dimë më tepër për këto vajza e gra, të cilat kanë bërë një betejë të vështirë me kancerin. Është komuniteti shqiptar kaq i lidhur për të qëndruar pranë, për të ndihmuar, për të solidarizuar në këto situata? Çfarë më ndodhi mua gjatë takimit me këto 500 gra? Ato që e kishin kaluar këtë smundje, ishin ato të para, ato që shijonin më shumë, bënin më shumë fotografi, ishin të qeshura, kujdeseshim se si aktiviteti të shkonte mirë. Ndërsa ato të cilat ishin duke vuajtur, pata momente kur i shikoja që rregullonin dhe parukën, ose ishte ai shikimi të cilët duke sikur thonin që po vitin tjetër do jem unë këtu me ju. Dhe pikërisht ky ishte mesazhi që ne jemi aty, ti nuk je vetëm. Ne u përpoqëm që të ishim aty së bashku, duke dhënë ato numrat e telefonit dhe duke përqafuar njëra tjetrën, për thënë që edhe pas këtij aktiviteti ti këtë sfundë të tmeshur nuk do ta kalosh vetëm. Ne do ta ndajmë bashkë këtë dhimbje dhe shpresojmë që t'ja ndalim. Kto ishte ajo e cila, sepse këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës i ke mjekimet janë falas, pra nuk është kjo ndihma që ea të mbledhemi bashkë. Pra nuk është një betejë financiare, është më shumë një betejë fizike dhe mendore. Dhe mendoj që kjo është një domosdoshmëri dhe unë jam shumë e pafaqe që tetori Roz hapi këtë sipar dhe dha u krijuan mira duar që u lidhëm me njëra tjetrën që edhe pas këtij aktiviteti do të vazhdojmë për të qenë së bashku, për të luftuar, për të mbështetur emocionalisht këtë smundje e cila për fat të keqes nuk jo përhapur shumë. Na trego, the 500 gra, po jo, ishte numri pjesëmarrësve në këtë aktivitet. Ishin 500 gra të gjitha shqiptare apo kishte edhe nga shtetësi të tjera?
Është shumë e bukur sepse vajzat tona janë martuar me djem amerikan apo djenta amerikane janë martuar me, pra kemi martesa të ndryshme. Po. Dhe kjo bën që krushit cilin njëra tjetrën. Mm-hmm. Dhe ishte shumë bukur kur unë dëgjoja sidomos kërkesa që i bëni DJ në momentin ekipat më mirë Baba Leon, e cila na mm-hmm. na ndihmoi për të realizuar këtë mesenata e saj të mrekullueshme në Florida dhe në Philadelphia, por unë kuptoj që në momentin muzika i bën bashkë të gjithë. Dhe ashtu si që bëm bashkë edhe lufta për të luftuar këtë smundje. Dhe unë jam shumë e lumtur që edhe sot, edhe pse ka disa ditë që Tetori Roz është zhvilluar dhe ka mbaruar si aktivitet në Florida, unë edhe në shkollat e District School ku punoj, dëgjoj që thonë, hey, how about next time, can you invite me? Dhe kjo është ajo që pra, herë tjera mund të naftosh për gjitha dhe që ndoshtë të zëmëtën. Eva, po jo, jo më kotë pyë, sepse duhet kuptoj se sa ndikojnë këto aktivitete, organizime që ju bëni. Ndoshta për temat të ndryshme, jam i sigur që Tetori Roz, ndoshta është eventi juaj i par, aktiviteti juaj i par i madh, ka ish masiv, po besoj do ketë edhe të tjerë. Por ndoshta për dhënë edhe një mesaj tjetër përsa i përket përkatsis, lidhjes midis brezave, me gjënë se për hirë së vërtetës, diaspora shqiptare në Amerikë është një numër goxha i lartë. Ashtu i shpërndarë në gjithë kontinentin, por e dim që jemi shumë atje. Ne vërtet jemi shumë dhe në momentin kur shikoja që gjeografia e biletave, sepse unë kisha menduar që vetëm gratë e Floridës, me që se e mbarova në Florida, thashë Florida dhe jetë në Florida. Ndërsa Philadelphia pati New Yorkun, pati Atlantic City, pati New Jersey, pati Bostonin. Dhe kur shikoja gjithë të gra që vinin të bëshin të gjitha së bashku, gjeja kohë përveç se prezantimit e aktivitetit të pyesa se çfarë doni më shumë. Dhe shikoja që ishte pyetja, a do arrish që vitin tjetër ta bësh po kaq të bukur sa këtë vit? Dhe unë tani bashkë me Elcën, të dyja së bashku, kemi një përgjegjësi shumë të madhe për të bërë një aktivitet për të harruar në një farë mënyrë frikën e të mëshme që sjell kjo smundje dhe për t'i dhënë njëra tjetrës dorën dhe që Tetori Roz të quhet muaj siç ka mbeshur këtë rozën ngjyra e bukur, ngjyra e jetës dhe të kemi sa më shumë gra të cilat promovojnë vlerat e tyre artistike dhe edhe ato që nuk dua ta them që ndoshta e kuptojnë që kjo smundje ka rritur në grahma, pra është një betejë disi e humbur, para se të largohet nga kjo bota e do të lë gjurmën e saj të bukur, qofsh në poezi, në pikturë, në muzikë. Unë jam e sigurt që edhe këto grahma të fundit mua më vinë në mënyrë artistike. Ato duan që të realizohen dhe të mbahen mend ashtu. Eva, faleminderit shumë për gjithë të komunikim, mesazhi është përcjell, urojmë shumë të jemi dëshmitar të shumë aktiviteteve tjera dhe ç'është më rëndësishme, kjo nuk është thjesht një mision gazetaresk, por shumë humane nga ana juaj. Kënaqësi që komunikuam së bashku. Ju falenderoj dhe ju uroj suksese. Faleminderit shumë. Eva na gëzon fakti që shqiptarët mblidhen ndoshta një shtet tjetër të botës dhe bëjnë gjëra të mira, mm-hmm. po për shqiptarët, por jo vetëm, edhe për te shqiptarëve. Mirë, Alma, në këto momente do shkëputemi dhe shkojmë për një hapësirë informative për 120 sekonda, është për të rikthyer në studio të diskutuar në lidhje me politikën dhe protestën e opozitës ditën e sotme.